si duhet të reagojmë me njerëzit më të mëdhej në islam. Si duhet të reagojmë? Lej me një masinë të tynë, si thonë shkodronë. Nëse do me malku njëri, thuj, ty vetë janë qithë. A është shu, shu e keni shprejnë? Po si është me thekë shkodronë, si është të rritë menja. E pas kemi shu bonë, në Shqipnia mesme, pas kemi lidhë me qefin ne. Në Shqipnia mesme, aty i nga ke qefi, aty e kemi pikë në dobë. Kështë që shkodronë, thotë, vla gen ti, thotë, e kanë kështu, thotë, të rritë menja. Nëse do me malku njëri, thotë, të rritë menja. E rëndësishme ne, nëse është një që ka besime, është besimtar, do të me këshillu për hirë Zotit. Që vla mos, sepse kjo bjerë në desh me Kurani, kjo bjerë në desh me Adik dhe Pejgamberit Alislam. Musliman edhe mendje madhë nuk shkon. Musliman edhe mendje madhë nuk shkon. Sepse musliman do të thot modest, do të thot i ullur para Zotit dhe i barabart me njerëzit. Mendje madhë nuk është i barabart me njerëzit. Për këtë arsye tha Zotit në Kurani, Allahu nuk i don mendje mëdhejt. Allahu nuk i do në ata që jetësin në tokë me mendje madhësi. Nuk i do Allahu. Pejgamberi sa më tha, nuk futet në gjëndet e një që kam në zemrë ti që osaj grind të vogën mendje madhësie. Do të që është gjë e rëndë mendje madhësia. Nuk mund të funksionoj. Për këtë arsye ka një hadith tjetër që thotë, të mbajturit me të madhë është çfarë? Një cilësi për cilësive të Allahu. El mutekebbir. A i shë mbahet me të matë. I takonë Allahot, mu mbahet me të matë. Po ty? Një ju duke i takonë me mbahet me të matë, sepse edhe nëse ka diçka më ndalim nga tjerët e ka nga veti, apo e ka thonë Allahot. Ka thonë Allahot. Si mund bështë i mendje matë me diçka që sështë e jotje? Gjdo gjë e kej prej Allahot. Kështë që thjeshtë me i këshilu.